aplikova në kënë rrëth 15 universitete, edhe jëmë pranu në qëtë gjitha. Fillu në kompanit ndryshme me më kontaktu, në bona drejtari së verit, kur i vjen Kosova Republikë. Për që kom qenë shumë i vogël, në fakt shkollë fillore, kon kjo ideja për me studiu në Amerikë. Nuk zdesha shka është me studiu në Amerikë, po kom pas ato gjithmonë, se print paka shumë e kan përmenë krejtë kohën edhe. Kur erdhe koha që shkova në shkollë amerikane në Prishtinë, nëse kë, aja mua vetëm ishte një farë fillimi pari i nisjes për Amerikë, aplikova në kënë rrëth 15 universitete. Edhe jem pranu në qëtë gjitha, në fakt. Në 12 pëtën e kom pas një first scholarship. Pëse është pak edhe me një mën pak edhe qenit në Kosovë dhe historia dhe historia Kosovës, një mën këgja shumë edhe në aplikimin në për Universitetet në Amerikë. Atër prej aty kom pas zgjedhje mjaftë dhe kom zgjedhje me shku në Chicago. Vendosa në vitin 2007. Më karë me shku në Chicago. E më shku në Lake Forest College. Aty kom fillu me studiu shkenca kompjuterike, mas një viti vendosa me studiu për ekonomi, edhe mandej bona dhe minor në matematikë, se aja rrëdhë ke pak, me gjitha klasat që i merë qa. Një diçka interesant që ndodhi gjatë kohës, në vitin e tretë, shkolla ka pas nevoj për një platformë, për një problem që kam pas për votimin e profesorve. Edhe unë erdha me një ide interesante edhe e implementova një platformë që e bona edhe ke një zgjedhje shumë interesante që ju zgjedh. Edhe i ra që ja zgjedha një problem të madhë shkollës, ata shkolla ma këthyn me një mirësit mirë, e bon një PR këgjat mirë për mua dhe fillu në kompanit ndryshme me më kontaktu. Edhe ajo keni një diçka shumë interesante që ndodhi ma ndej edhe e ndroj pak drejtimin edhe dinamiken e vazhdimit me doktoraturë pjesën tjetër. Edhe fillova të punoj me njëherë po ata ofertë mas përfundimit shkollës, të punoj në njënën prej kompanive prestigjioze në Chicago. Edhe isha mas asoj vazhdova edhe një Federal Savings Bank, isha vetëm 23 vjeqarës, në bona drejtori së verit. Edhe ishte një qudi realisht, ishte edhe për mu. Ishte në takime me njerë shumë atë vjetër, ishte një bankë shumë prestigjioze, federative, është kënë shumë interesant për mu. Pa të qëndrova disa vjetë, atërë nuk disha që ka të bëj. Në drejtim a me ardhë, a mu këthin Kosovë, këne e kisha dëshiren, gjdo vjetë shkësha në Kosovë, kisha dëshiren për Kosovë, për indishin gjithë në Kosovë. Atërë kisha dhe vlonë këto, që erë për studiu, si të ri normal. Kemi pas djerin këgjat mjaftushme që na është dhëmë, po kemi nejtë mrena kufiva ashtu. Pas asaj, erdhe një ofertë shumë interesante, përshkak që aty sa ishëm Federal Savings Bank, në fakt, arritëm me e dhe të fishu numrin e aplikimeve për reception ata dhe kredina gjana. Edhe e bom një farë platforma automatike që me dhe të fishu numrin e kredive. Edhe pas asaj, një e nisa me njofë njërës të ndryshëm në Chicago dhe në Amerikë në përgjësi konsiderushëm në Chicago. Kur vishin edhe kërkëshin gjonat ndryshme prej meja, mund është me bo këto. Edhe mërë një ide, por nuk i kisha letrat, isha alo me vizë punës në atë moment, që atë kisha arrit me shkujet e viza punës. Edhe e hapa, fillop vendosa me hapë një kompani, Timen, vitin 2012. Vendosën me mëru The Social Plus. Edhe aty filloj rukëtimi i kompanis, atëherë në fakt ajo kompanija nuk ishte në emën temin, se prapë isha vetëm me vizë aty, po një miku imi më bërë një të mirë edhe ajo e hapi, ajo Gjorgjo, e hapi kompanin. Edhe më ndihun e vazhdova e lash punën komplet dhe shkova me kompanin temë, dhe prej aty ka vazhdu rukëtimi prej aty dheri tash që gati 12 vjetë përbojnë, në nëtorë bojnë 12 vjetë. Në 2012, kërë hapë kompania, ideja ka qenë me pas sovertë. Në 2012, në Kosova ala kishë fillimet, kjo pjesa programimit për bjenë para 12 vjetëve, ka qenë konsiderushëm në regullë, për nuk ka qenë si tash si është një hype shumë i madhë për
për teknologji ose është një farë lloj tech center është bërë Kosova. Edhe çka ndodhi fillimisht, nisha edhe njerëz të ndryshëm në Chicago dhe filluam përmes kontakteve ndryshme, filluam me punësu njerëz në Indi. Krijova grupin e parë për 34 vetëve në thirrët Hyderabad, Indi. Prej Kosovës atje bike interesant, më duke interesant edhe biseda fillimisht, po filloj ashtu edhe bom koqa punë të mirë, po ka qenë vështirë. Me Indi, po të regoj drejt, ka qenë përnime jo letë, po mandej prej asoj e prum ekipën në Ukrajinë. E mbëllëm atje në Indi, atër fillova këto. Po Ukrajinë, edhe pse ishë mentaliteti pak më interesant, pak më i përafërt me neve, po në fakt prapë nuk ishte i njajtë. As nuk ishte Amerikan, as nuk ishte Shqiptar, pak më ndryshe. Edhe që ka ndodhë, fillova të intervistoj njerëz në Shqipëri. Ka qenë vështërsi shumë. Për të më dhonë, në kohën gati të ja pa mundshme me kriju një ekip strukturë, ashtu si që shë kishim në Ukrajinë. Dhe që ka ndodhë, takona me mërgimin e gjirafës. Edhe më tha, po pëse tha nuk po provën, tha me intervistu njerëz në Prishtinë. Se a i sa ke shku prej këto, edhe a i vitin 2010 në do këtë ka pas shku në Prishtinë. Gjithmonë kom pas atë idejnë se qysh me bo kompania që e kom hapë, normal me pas më lidhë në Kosovë. E para ka qenë kontributi si i gjdo trio, si i gjdo shqiptare që e kemi gjithmonë në zemër me kontributu, me tregut që tjerve që jemi për Kosovës, për Shqipëris, jemi shqiptare. Edhe normal që e kom pas edhe hune ato, se ajo është në të janë gjak për gjithë njëve. Edhe e dyta është që më lidhë sa ma shumë me Kosovë, se nuk gjithmonë e kom pas idejnë se qysh me jetu sa ma shumë Kosovës, se sa jashtë Kosovës. Edhe më ndej në Prishtinë, eventualisht i morëm me bom ekipin matë madhe dhe fillum të rritë ashtu, normal i kemi pas ato ups and downs që kemi pas. Kompania është kompanija teknologjisë, programim, po sa qërështë, dhe naja ka qenë pjesa parë, po ka qenë edhe PR, dhe më thonë media advertisement. Po ajo është shumë me një kohë, për shkak që u fokusum vetëm në programim. Pja qenë pjesë kërësore. Edhe ashtu erdhem, prej disa opcioneve që i përvum, erdhem me një, më së tomë zbulim, ashtu në ndërtim të një platforme që ka shumë unike, për cilën edhe kam realisht në fakt patent, disa patenta në fakt, për programimin e qelësave të kjerit me kjerë, makinë kjerit. Edhe ajo u këthy me një thesar për neve, ka qenë diçka shumë e mirë, prej vitin 2016 në qërëshorë, kër e kemi lansu, dheri tash ka rrit me hy në gjitha Ace Hardware. Ace Hardware është si Prishtinë është Bau Marketi. Njajt edhe ajo ështëtu është në gjitha dyqanet, është në Lowe's, është dhe një tjetër një vend. Se ajo jenë disa kompani koqa prestigjose që kanë market pajisje. Ka shumë dealerships të makinave të kjereve, autosalone, që përdorin këtu serviset përsa qërështë, për programimin e qecit kjerit me kjerë. Edhe ka ullë qmimin për një qelës me 60% prej qmimi që shokohet e dileri. Edhe kjo ka qenë pëse ka marrë një hovë kogjat madhë. Edhe aja neve në pëlqe dhe në japi atër mënime që në mënyrë do të vazhdojmë edhe zhvillimin e kompanisë. Smartbox e kohem dhe në ja, vazhdoj shumë mirë. Atër në vitin 2019 vendosëm me arë me një platformë që i vendosi me një vend disa aplikacione me cilat kompanit munden me e udheq pëthuja gjithë operacionin e kompanisë. Kemi shku në për shumë verzionet ndryshme, kemi ndërtu e kemi fshi, kemi bo gjana shumë ndryshme, por ku erdhë punat e Covidi, posa qërështë, dikun qërshor 2020 ka qenë mas kësaj pjesës që crazy të Covidi që fillaj, atër aty e mur një hovë shumë të madhë, në fakt kompania, se morëm fokusin 100% e vendosim vetëm të kjo platformë. Edhe vendosëm e thirë fillimisht mandej e ndru për prej TSP Web Systems në MyDev. MyDev që është për My Developer edhe thamë që ajo është një ideje. Po që atë kretë kohës na vendosëm me rritë, shtum aplikacione, platformat ndryshme, e blem kompaninë, në realisht dy kompanit e para e blem Claritas. Claritas e kemi blem Kosovë për i Valoni, i Valonsopit, edhe mandej e kemi ble edhe një kompani tjetër në Floridë, iReview, ka qenë fillu me marrë klienta, fillu me shkune për panajirët ndryshme, për të njajtë në ko financimin kryesor e kishim prej pjesëve tjera që ju dhe heshëm. Edhe vi me një pi ko
vitin e kaluar. Vendosëm të fillum me marë, e blem edhe një kompani në Australi, në fakt, në 2022, e kemi blem në Australi edhe një kompani, ajo Zwit është, edhe ato e futëm pjesë sistemi, dhe më dojnë bleshim kompani, ndërtojshim edhe kryum këtë ekosistemi. Vitin e kaluar, fillum me bisedu me të njajtin person që e fatëm ble iReview-n në Floridë, edhe për një kompani tjetër që tjetër DesignCo. Edhe ato, në fakt, në djetëtor të vitit të kaluar, e kemi bo mbyllën edhe kemi ble. Përfundimisht t'jemi pa ndonjë investitor të veçantë, ta kemi mundësin që ta rritim, edhe ta qojmë sa më nalt. Po prapës diçka që na pengoj këtë gjithë kohën, ka qenë kjo emri MyDev, se nuk lidhë ke mirë me këtë ide në ekosistemit MyDev, se kjo është developer, nuk dhe më thonë vetëm gjithë ekosistemi që është vetëm për programmer ose vetëm për developer. Edhe erdhe me një ide tjetër që me ndru emri dhe me vendosë me bo Core. K-O-R-E. Core në anglisht i bjen qendra, që ka një kuptim shumë të mirë. Por, mandej, gjatë kohës, tam Core e ka dhe një kuptim shumë specifik, për cilin edhe ideja është që kjo ekosistem me qenin më ndërtum prej shqiptarëve të Kosovës ose shqiptarëve në përgjithsi, me qenë diçka e jona që këtë prezentojmë, ngjyrat e kompanisë që janë me flamurit Kosovës, dhe më dhënë, gjithë sen është me qenë e jona. Edhe atër i bjen që Core i bjen Kosova Republikë. Gjithashto, edhe i jepëm një konotacion kogja interesant asoj. Edhe është, me një fjallë, është ekosistem që ndihmon kompanive që të përfundojnë gjitha operacionet me një platformë. Prej një website-i thjesht, në shitje, në menaxhimin e magazinave, projekteve, tiketave, gjithat me një vend. Edhe që ka ndodhë, vendosëm me ardhë me Dafinën, kemi ardhë disa herë në fakt, këto e kemi ndalas, me taku Ari Sufaj. Edhe njemi njëftu për mes Artan Duraku, të është konsuli i Kosovës, ka qenë konsuli i Kosovës në Iowa. Adin kur diçka të hinë zemrë, është edhe të pëlqenë shumë si ven, edhe Ari në bëjke shumë të letë dhe në bëni shumë të këndshëm ndalasin. Atëher, thëmë, adhe mësit ka ndodhë në gjithë kjo në Chicago dhe po është shumë shtirë, ka shumë njerë që po levizim priveneve të ndryshme të Amerikës, në fakt, në Dallas. Dallas i vetëm vitin e kalum, 2023, ka përfitu, si pas një statistike që ka rrëth 150.000 banorë të ri. Për shkak që ne i keshim zyrën në Chicago, vendosim që gjithë kompania më shku remote. Unë në këmë qenë shumë against, shumë kunder asaj për më shku fillimisht remote, po shkoj mirë. Tani, krejt në Amerikë, kone kemi për i punëtorve, janë kemi punëtor në shumë shtete, kemi në Colorado, kemi në Floridë, New Jersey, Cincinnati, kemi në Kaliforni, normal në Illinois, në Chicago. Për Amerika fjalla. Në fakt në Kosovë kemi zyrën, tash edhe gjithmonë kemi idinë se qësh me rritë dhe me borë zyrën matë mirë. Ne kemi ble edhe një zyrë kogjatë mirë, është halon për fundim, për presim, për shpresoj që deri në fund kësaj verës që me hy, është pashtë ajo të rreti madhë të stacioni aty, ajo ndërtesa madhë është Dugagjinit, aty e kemi marrë dhe aty do dalim, edhe aty do të rritët Core. Dhe më thonë, momentalisht jemi dikon rrëth 20-40, i kemi pas dikon rrëth 70 e diqka me një moment, edhe normal ka shkon duke undru, se më varët edhe prej platformave sa kërkesa, dhe më thonë edhe njëherë, ideja nuk është me pas shumë punëtorë, është me pas punëtorë ata që janë me qenë teknikisht ma shumë partnerë tonë se sa vetëm punëtorë edhe me qenë të sofistikum në punën që e bojnë.